Kryeministri Rama prezanton nesër paketën anti-KÇK kundër krimit e korrupsionit. Rama thot se ajo vjen në kohën kur partnerët strategjik dhe ambasadet e tyre janë vënë në shënjestrën e politikës mjerane të të çmendurve nga Afrika e Drejtësisë. Presidenti i Republikës Ilir Meta vendos të nisë një tur takimesh me qytetarët, ku të parin do ta zhvillojë më 8 dhjetor në qytetin Studenti. Sipas kreut shtetit, qëllimi është të mbrohet kushtetuta dhe demokracia. Një rrjet prostitucioni është goditur nga policia dhe prokuroria e Tiranës. Në pranga janë vënë 4 persona, mes të cilëve edhe 28 vjeçari Hermes Nikaj, i njohur për publikun me nofkën Zogu i Tiranës. Ka përfunduar sot rinumërimi i votave të zgjedhjeve të 6 shtetorit në Kosovë. Nga rezultatet ende të pacertifikuara rezulton se edhe koalicioni Nisma AKR ka siguruar hyrje në parlament, duke bërë që të ndryshojnë planet e partive fituese për krijimin e qeverisë së re. Europa jugore është përfshirë nga një valë motit keq me rreshje të dëndura e përmbytje. Viktima nga përmbytjet e rrëshqitjet e tokës ka patur në Francë e Itali, ndërsa në Greqi është patur gjendja e emergjencës. Arrestohet basketbollisti i Tiranës Bruno Diliu. Shkak është bërë dhuna ndaj arbitrit në ndeshjen me Teutën. 34 vjeçari rrezikon tashmë dënimin deri në 5 vite burg. Të hënën pritet që dhe Federata e Basketbollit të marrë masa për këtë ngjarje. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirëserdhët këtu në televizionin Klan në këto momente në përnisim edicionin e lajmeve të orës 19:30. Kryeministri Edi Rama do të prezantojë nesër paketën e pakëzuar me emrin anti-KÇK kundër krimit të organizuar dhe prokurorëve e gjyqtarëve të lidhur me të. Rama thot se kjo paketë është bërë me ndihmën e ekspertëve të huaj, një kohë që sipas tij partnerët strategjik dhe ambasadat e tyre janë vënë në shënjestrën e politikës mjerane të të çmendurve nga Afrika e Drejtësisë. Paraditën e të hënës, kryeministri Edi Rama do të bëjë publike paketën speciale kundër krimit të organizuar dhe prokurorëve dhe gjyqtarëve që bashkëpunojnë me të për të pasuruar, duke qenë të vetëdijshëm sipas tij që nuk mund t'i shpëtojnë filtrit të komisioneve të vettingut. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Edi Rama ka lajmëruar se paketa ligjore do të quhet paketa speciale anti-KÇK dhe për hartimin e saj, thot ai është punuar dhe me partnerë ndërkombëtar. E këtu ai shigjeton presidentin e Republikës, i cili javën që lan pas nisi një betejë të ashpër publike me disa seli diplomatike të huaja në Tiranë. Një mekanizëm i ri me fuqi speciale kundër krimit dhe korrupsionit. Falëndimës e ekspertëve të huaj të klasit parë në luftën kundër terrorizmit, mafias dhe krimit organizuar, ky mekanizëm do të shkatërrojë themelin e foleve të krimit. Sot kur partnerët strategjik të Shqipërisë dhe ambasadat e tyre janë vënë në shënjestrën e politikës mjerane të çmendurve nga Afrika e Drejtësisë, paketa speciale anti-KÇK do të provojë përsëri se sa të paçmueshëm janë këta partnerë në luftën e Shqipërisë për progres dhe drejtësi. Pa mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian dhe ndihmën e përfaqësuesve të tyre në Shqipëri, s'do kishte nisur dot kurrë pastrimi i llumit të madh të padrejtësisë, e s'do të ishte hapur dot kurrë perspektiva e barazisë së vërtet para ligjit. Edhe paketa speciale anti-KÇK s'do të bëjë dot pa ndihmën e tyre. Përmes zëdhënësit të tij, i cili me postime të herpasershme ka shprehur këtë kohë qëndrimet e kreut të shtetit pas situatës së krijuar në gjykatën kushtetuese, institucioni drejtuar nga Ilir Meta ju përgjigj kryeministrit, duke thënë se partnerët e tij strategjik nuk janë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, por Xibraka dhe Kolumbia. Presidenti i Republikës Ilir Meta vendos të nisë një tur takimesh me qytetarët, ku të parin ai do ta zhvillojë në datën 8 dhjetor në qytetin Studenti. Sipas kreut shtetit, qëllimi është që të mbrohet kushtetuta dhe demokracia. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka vendosur të dalë nga zyra e tij duke nisur një tur takimesh me qytetarët, një iniciativë pa njohur më parë për një kryetar shteti. Ishte zëdhënësi i presidentit që zbuloi se takimi i parë do të bëhet ditën e rinisë, në 8 dhjetor në qytetin Studenti. Synimi sipas zëdhënësit të kreut të shtetit është nisja e një dialogu për Shqipërinë, për të mbrojtur kushtetutën dhe demokracinë. Nisja e dialogut të presidentit Meta me Shqipërinë ka për qëllim mbrojtjen e demokracisë dhe kushtetutës. Dialogun e presidentit Meta me shqiptarët nuk mund ta ndalë askush, deri në zbatimin e detyrimit kushtetues për referendumet. Jemi të vendosur deri në fund, demokracinë nuk e japim me koncesion. Tani vetëm demokraci direkte, tani vetëm referendum, Shqipëria e para, shqiptarët mbi çdo gjë.
Presidenti ka paralajmëruar se të hënën do të shpallë edhe nismën për mbajtjen e një referendumi. Është ende e paqartë cili do të jetë qëllimi i këtij referendumi, pasi vetë kreu i shtetit, por edhe zyra e tij e shtypit kanë qenë të rezervuar në dhënien e detajeve. Më herët në rrjetet sociale, presidenca ka publikuar në 150 të kushtetutës, i cili sanksionon se 50 mishtetas me të drejtë vote kanë të drejtën e referendumit për shfuqizimin e një ligji, si dhe t'i kërkojnë presidentit të Republikës mbajtjen e tij për çështje të një rëndësie të veçantë. Por për ndryshimet kushtetuese në 177 sanksionon se për këtë vendos vetë parlamenti, i cili mund t'i drejtohet më pas popullit për referendum, kur këtë e kërkon 1/5 e të gjithë anëtarëve të kuvendit ose 28 deputet, dhe kur miratohet nga 2/3 ose 94 deputet. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha thot se paketa anti-KÇK e propozuar nga kryeministri Rama është e papranueshme pasi bllokon SPAK dhe BKH. I pyetur për sulmet e presidentit Meta ndaj ambasadave, Basha tha se Rama është fshehur gjithmonë pas emrit të ndërkombëtarëve. Paketa antikrime anti-KÇK e kryeministrit Edi Rama për Lulzim Bashën është një tjetër skemë e kreut të qeverisë për të bllokuar ngritjen e SPAK-ut dhe BKH-s, që ai vetë thotë se i mirëpret të nisi nga funksionimi një ore më parë. Edi Rama dhe SPAK-u janë konflikt të plot i interesi. Prandaj ka vonuar SPAK-un dhe nesër do bëjë një përpjekje të fundit të mirë për ta sabotuar. Në një bashkëbisedim me gazetarët pas ditën e të dielës, kreu i Partisë Demokratike mbështeti si propozimin për referendum nga presidenti i Republikës, ashtu dhe atë të tubimeve popullore që ka lajmëruar se do të nisi në 8 dhjetor. Mbështesim idenë e referendumit, është nga 5 pikat e platformës tonë. Presidenti ka lajmëruar nisjen e një dialogu të tij me shqiptarët. Do të ishte këshilla ime jo vetëm për politikanët, por për gjithë përfaqësuesit e institucioneve të jenë në kontakt me qytetarët. Edhe pse thotë se nuk komenton deklaratat e asnjë politikani, aq më shumë lidhur me ndërkombëtarët, Lulzim Basha, po njësoj si Ilir Meta, mendon se shumë prej tyre janë përdorur si alibi nga Edi Rama për aferat e tij me ligjet dhe kushtetutën. Keqpërdorimi masiv i përfaqësuesve të komunitetit ndërkombëtar brenda dhe jashtë Shqipërisë është kthyer tashmë në sportin e preferuar të Edi Ramës. E akuzon kryeministrin për kapjen e çdo pushteti dhe lidhur me propozimet e tij për të bërë ndryshime kushtetuese dhe ligjore, pas përplasjes me kreun e shtetit për gjykatën kushtetuese. Çdo akt i ndërmarrë nga ky parlament i cunguar është ilegjitim dhe nuk njihet nga opozita. Lulzim Basha thotë se propozimet për reformën zgjedhore se Lia Blu do t'i përmbyll brenda dhjetorit, por mohon se me shumicën ka negociata për të arritur një marrëveshje. Sipas tij, Edi Rama ka penguar çdo iniciativë ndërkombëtare, kryesisht gjermane, për të patur një tryezë dialogu. Gjithsesi, ai këmbgul se zgjedhjet e parakohshme janë e vetmja mënyrë për të rimëkëmbur ekonominë e shqiptarëve. Edhe të rinjtë e partive politike nuk i kursejnë akuzat ndaj kundërshtarëve politik kur pyeten për situatën aktuale. Një lloj si kryetarët e tyre, drejtuesit e forumeve rinore, flasin me të njëjtat mesazhe. Përfaqësojnë brezin e ri në politik, por ashtu si liderët e partive të tyre akuzojnë kundërshtarin për krizën në vend. Ne kemi një krizë të opozitës. Opozita shqiptare ka zgjedhur disa mënyra jo demokratike, jashtë proceseve të saj, për të zhvilluar aksionin e saj politik. Mori përsipër disa hapa të cilat nuk janë mbështetur as nga shoqëria shqiptare dhe as nga partnerët tanë ndërkombëtar. Është emergjencë kombëtare, në gjykimin tim, që Shqipëria duhet dalë nga kjo krizë, nga ky ngërç politik që në fakt për të katërtit vit radhës pengon rrugën europiane dhe që është një krizë e paralajmëruar. E faktuar dhe e pranuar nga gjithë faktorët ndërkombëtar. Kryeministri i Shqipërisë duhet marrë përgjegjësi të një njeriu i cili ka dështuar në gjitha sfidat e veta politike që ka pasur. Atëherë ka ardhur të shikosh pozicionin tënd. Nuk ndryshojnë nga krerët e partive edhe kur flasin për rrugët e daljes nga kjo situatë. Ftesat ndaj njëri tjetrit i kanë të njëjta, si kundër dhe mesazhin politik. Ajo çfarë duhet që të ndodhi është që Partia Demokratike të gjithë forcat të bashkohet kryesave të ndryshme, siç është ajo e reformës në zgjedhore, dhe të japi kontributin e saj. Ne nuk gjykojmë që ka arsye për zgjedhjet parakohshme. Opozita kishte mundësinë e saj në 30 qershor, çfarë ka ndryshuar nga 30 qershori deri në sot? Kemi përpara një njeri jo normal, do të thoya unë, një njeri që nuk merr asnjë përgjegjësi për keq qeverisjen dhe një njeri që duhet larguar një orë më parë nga vendi. Kjo vjen vetëm me revolucion dhe vjen vetëm me çdo lloj mjeti të revoltave qytetare paqësore, pa diskutim. Teoria e hedhur nga zoti Mediu ishte një teori e saktë dhe mbi të gjitha një teori e menduar mirë për daljen nga kriza. Ne shikojmë që të dyja palët politike nuk ulen. Atëherë mund të kemi ne disa aktor ose faktor tjerë që janë mbi palët politike,
të cilët kanë treguar integritet dhe moral gjatë gjithë jetës tyre politike, po mund të kemi. I përfshijmë dhe krijojmë një komitet për integrimin evropian. Teksa liderët e partive janë në një betejë për pushtet, drejtuesit e forumeve rinore kanë si detyrë parsore shtimin e sa më shumë të radhëve me dje me vajza që përfaqësojnë interesat e partive të tyre. Një rrjet prostitucioni është goditur nga policia dhe prokuroria e Tiranës. Në pranga janë vënë 4 persona, mes të cilëve edhe 28 vjeçari Hermes Nikaj, i njohur ndryshe si Zogu i Tiranës. Një vit hetimet policisë dhe prokurorisë së Tiranës kanë zbuluar një rrjet të shfrytëzimit të prostitucionit në kryeqytet. Në pranga janë vënë 4 persona, mes të cilëve edhe Hermes Nikaj, i njohur si Zogu i Tiranës, ndërsa 2 të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë në një operacion të koduar Your Turn. 28 vjeçari Nikaj akuzohet se kishte ngritur një skemë të shfrytëzimit të vajzave për prostitucion kundrejt vlerave që varionin nga 10 në 20.000 lekë për 2 orë. Ai ka pasur rolin e menaxherit duke siguruar vajza të ndryshme për prostitucion, duke i dërguar ato në banesa ose hotele sipas kërkesave të klientëve. Ndërsa një 43 vjeçare pjesë e këtij rrjeti akuzohet se nëpërmjet qendrës së saj estetike fillimisht punsonte femra si kursante ose parukiere dhe më pas i rekrutonte për prostitucion kundrejt pagesave nga 500 në 700 euro nata. Nga hetimet mësohet se 2 vajza të moshave 20 dhe 32 vjeç shfrytëzoheshin edhe në lokale të ndryshme të Tiranës. Ndaj tyre procedimi do të vijojë në gjendje të lirë. Janë sekuestruar 2 makina foristrada, 10 aparate celular si dhe një sasi të hollash, që dyshohet se ishin përfituar nga ky aktivitet i palikshëm. Mësohet se Hermes Nikaj është mbajtur në vëzhgim prej kohësh nga efektivët e policisë. Policia ka kryer kontrolle në disa qendra estetike, njëra prej të cilave ishte në pronësi të Nikajt, në qendër të Tiranës. Vijojnë drejtues të ndryshëm automjetesh të ecin me shpejtësi marramendse nga Sauku në segmentin që çon tek rrethrotullimi i Tegut. Vetëm në 5 orë, policia ka pezulluar 16 leje drejtimi, ndërsa 5 persona u gjetën me nivel të lartë alkooli. Edhe pse aksidente të tilla që kanë marrë jetë të rinj në aksin nga Sauku në rrethrotulimin e Teg në dalje të Tiranës kanë qenë të shpeshta, duket se kanë qenë të pakët ata që janë sensibilizuar. Vetëm 5 orë qëndroi një patrullë policisë në këtë aks mbrëmjen e së shtunës për të fiksuar shkelje të shumta të tejkalimit të shpejtësisë, shpejtësi të frikshme që arrinin deri në 173 km/h në një orar kur fluksi i automjetave në këtë zonë ka qenë i madh. 16 leje drejtimi u pezulluan, ndërsa për 5 prej drejtuesve janë konstatuar edhe përdorim alkooli mbi normat e lejuara. Rrethrotullimi i Teg është një nga njollat e zeza të qarkut të Tiranës sa u takon aksidenteve. Shpejtësia marramendse ka shkaktuar 10 aksidente. Banorët e zonës thonë se nuk kanë qenë të pakta rastet kur ky aks është përdorur nga të rinjtë edhe si vend për gara me makina, që në disa raste kanë qenë fatale. Përveç problemeve që shkaktoi tërmeti në fakultete, mungesa e kapaciteteve dhe sallave të mësimit ka detyruar drejtuesit të zhvendosin studentët në godinat e qytetit të studentit, por kjo zgjidhje shihet me shqetësim nga të rinjtë. Zhurma e punimeve i shoqëron prej disa ditësh studentët e fakultetit ekonomik gjatë zhvillimit të mësimit. Godina po rikonstruktohet pas dëmtimeve nga tërmeti 21 shtatorit. Një pjesë e studentëve dhe administratës së fakultetit u detyruan të zhvendosen në disa godina të tjera të qytetit studenti. Godina Liria në qytetin studenti po përdoret si një mjedis alternativ për studentët e degëve të ndryshme që zhvillojnë këtu procesin mësimor. Kjo për faktin se në fakultetet e tyre mjediset në auditore nuk janë të mjaftueshme apo janë në rekonstruksion. Një tjetër shqetësim për studentët është edhe mungesa e kapaciteteve. Nuk na zën sallat atje dhe duhet vim këtej. Sa student jeni? 160. Këtu jeni më komod? Deri diku po, por mungojnë kushtet si për shembull projektori. Drejtuesit e fakulteteve dhe studentët thonë se kjo situatë mund të zgjidhet me ndërtimin e kampusit universitar të Tiranës.
Ndërtimi i kampusit universitar ka qenë një premtim i artikuluar që nga qeveria Berisha, por pas kaq shumë vitesh vijon të mbetet vetëm një premtim nga qeveritë. Kemi pyetur në Ministrinë e Arsimit, të cilët kanë pohuar që ndërtimi i këtij kampusi do të fillojë në mesin e vitit 2020, por do ta besojmë këtë gjë sa të ketë një fond të përcaktuar dhe të nisë konkretisht puna për kampusin universitar. Sipas masterplanit të prezantuar nga qeveria Rama në janar të 2019, kampusi universitar me një shtrirje prej 240.000 m2, do të përmbajë 11 godina të reja, bibliotekën studentore, terrene sportive, mensën e të tjerë, dhe do t'i shërbejë rreth 27.000 studentëve. Flasim tani për adoleshentët të cilët po shkëputen gjithmonë më shumë nga aktiviteti fizik, duke bërë një jetë totalisht pasive. Një raport i fundit i OBSH-s zbulon se 80% e të rinjve nuk kryen asnjë orë aktivitet fizik. Mungesa e aktivitetit fizik po ndikon në shëndetin e fëmijëve. Sipas raportit të fundit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, 80% e grup moshës 11-17 vjeç nuk kryen asnjë orë aktivitet fizik përgjatë ditës. Ekspertët e shëndetësisë botërore japin alarmin se mungesa e aktivitetit fizik është shndruar në një problem global. Sipas raportit, vajzat janë më inaktive. 85% e tyre nuk përfshihen në asnjë aktivitet, përkundrejt 78% të djemve që shkojnë në shkollë. Shifrat kanë ardhur në rritje nga viti në vit, duke treguar se adoleshentët po largohen nga çdo lloj aktiviteti fizik, duke filluar nga ecura, lojrat apo dhe sportat. Kjo situatë ka çuar në rritje të numrit të adoleshentëve me probleme të mbipeshës, ndërsa pritet të ndikojë në jetën e tyre si të rritur, ku risku i prekjes nga sëmundjet kardiovaskulare disa fishohet. Përfshirja në aktivitete fizike, sipas ekspertëve të shëndetësisë botërore, do të ndihmonte adoleshentët jo vetëm të kenë një peshë të mirë trupore, një zemër të fortë, por edhe njohje të reja dhe marrëdhënie më të mira shoqërore. Mjaft shqiptar, pra qytetar shqiptar, pritet që festën e pavarësisë ta festojnë Turqia. Operatorët turistik thonë se ky është edhe destinacioni më i preferuar i fundjavës së ardhshme. Në 28 nëntor të motit 1423, Skënderbeu ngriti në krujë flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! E guzimshme ta mendosh Shqipërinë pas një shekulli në përfytyrimet e Ismail Qemalit, por me siguri në asnjë prej tyre nuk përfshihej që shqiptarët do të arratiseshin jashtë për të festuar pavarësinë. Tur operatorët pohojnë se rezervimet për festat e nëntorit kanë nisur prej javësh. Destinacioni i preferuar është Turqia. 2-3 vjet e fundit që ka një trend në rritje për kaluar pushimet jashtë Shqipërisë. Ndër turet më kryesore të shqiptarëve është turi i Istanbulit, i cili po thoj se për festat e nëntorit është i mbyllur dhe niset pothuajse çdo javë. Ture të tjera janë Kroacia, Sarajeva, Beogradi. Operatorët turistik shprehen se turet kulturore janë më të kërkuarat, duke lënë pas turizmin natyror. Janë preferuar vetëm destinacionet kulturore. Në Istanbul pjesa komplet pjesa kulturës. Vemi në Beograd, shikojmë komplet pjesën e kulturës të atij qyteti. Por ka filluar tani që të shikojmë dhe pjesën natyrore. Paketa turistike 2-3 ditore janë më të preferuarat. Ka përfunduar sot rinumërimi i votave të zgjedhjeve të 6 shtetorit që u zhvilluan në Kosovë nga rezultatet ende të pa certifikuara. Rezulton se edhe koalicioni Nisma AKR ka siguruar hyrjen në parlament, që ka bërë që të ndryshojnë planet e krijimit të qeverisë të partive fituese. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë përfundoi këtë të diel procesin e numërimit të votave për zgjedhjet e parakohshme të 6 shtetorit. Rezultati pritet të certifikohet brenda 24 orëve, afat që i lihet kandidatëve dhe partive politike për të paraqitur ankesa pranë panelit zgjedhor për ankesa dhe propozime. Para se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të bëjë certifikimin e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve, merr konfirmimin nga ana e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, si dhe nga Gjykata Supreme se nuk ka ndonjë çështje e cila është në shërtim. Pas rinumërimit të votave në 1408 vend votime, pjesë e Kuvendit të Ri të Kosovës do të jetë edhe koalicioni Nisma AKR, që pritet të ketë 6 deputet përfshirë Fatmir Limajn dhe Begjet Pacollin. Por hyrja në kuvend e këtij koalicioni i shkakton probleme lëvizjes vetvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës, të cilave otkurret në 61 numri i deputetëve të nevojshëm për formimin e qeverisë. Vetvendosjes dhe LDK-s u duhet ndihma e grupimeve të tjera parlamentare për formimin e qeverisë së re, teksa ato kanë përjashtuar mundësinë e bashkëpunimit me listën serbe. Albin Kurti njoftoi në
Facebook se ka marrë mbështetje të pakushtëzuar nga 3 deputet të pakicave jo serbe, duke quar kështu në 60 numrin e mbështetësve për qeverinë e tij në kuvendin e ri. E do të flasim tani për motin, pasi Europa jugore është përfshirë nga një vale motit mjaft të keq me rreshje intensive dhe përmbytje. Shtuhi dhe përmbytje kanë përfshirë jugun e Europës. Këto pamje janë xhiruar në brigjet juglindore franceze mes Nisës dhe Marsejës, ku deti depërtoi në zonat e banuara. 2 persona humbën jetën pas daljes nga shtrati të lumenjve që përmbytën automjete rrugë Banesa, disa të tjerë rezultojnë të zhdukur. Dalja nga shtrati e lumit Bormida i mori jetën një gruaje në qytetin e Aleksandrisë në veri të Italisë. Llumi dhe balta e shkaktuar nga rrëshqitjet e tokës krijuan probleme në disa zonat banuara, ndërsa u bën shkak për shembjen e një ure rrugore në autostradën Torino-Savona. Shirat e rëmbyer dhe përmbytjet kanë shkaktuar probleme nga veriu në jug të Italisë. Gjendje emergjence edhe në Greqi. Këto pamje janë xhiruar në ishullin Thasos. Ujërat e rëmbyer të përmbytjeve morën me vete automjete dhe shkaktuan rrëshqitje toke. Kthehemi në vend shtohet flota e mjeteve ekologjike në funksion të pastrimit e mirëmbajtjes të parkut të liçenit këtu në Tiranë. Bashkia e kryeqytetit thotë se në fokus është marrja e mjeteve ekologjike të pastrimit. Bashkia e Tiranës ka vënë një automjet ekologjik në dispozicion të Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit për pastrimin e parkut të liçenit artificial. Ne duam që parku jo vetëm tjetë me shumë gjelbërim, jo vetëm të ndalohen mjetet që transportonin për në shkollë mes për mes parkut, dhe tani kemi krijuar një rrugë alternative për mos të ndotur parkun. Tani do të çojmë nivelin akoma më lart duke u siguruar që edhe makinat tona të shërbimit mos ndosin në parkun. Kryebashkiaku vuri theksin edhe tek projekti i pajisjes së pemëve të parkut me të dhëna të aksesueshme përmes teknologjisë, ndërsa u shpreh se puna e bërë aty është garancia më e mirë se edhe kopshti botanik do të shndrohet në një hapësirë po kaq të bukur. Dua t'ju them për gjithë ata që janë të shqetësuar për kopshtin botanik, ka pjesë të liçenit sot që ka një standard shumë i lartë se sa vetë kopshti zyrtar botanik. Kështu që kush ka merak si do të duket kopshti botanik, të vitë shofi si është bërë liçeni për të kuptuar që atë mund ta transformojmë realisht në një bizhu të vërtetë. Ai ftoi bizneset që t'i bashkojnë aksionit të mbjelljes së pemëve dhe të nisin sa më parë transformimin e flotave të mjeteve në elektrike. Flasim për këngën magjike e cila ka prezantuar të gjitha këngët që marrin pjesë në këtë edicion të 21 të saj. Shtrirja gjeografike e artistëve është si asnjëherë në festivalet shqiptare. Ndik. Si çdo të diel gjatë programit e Diela Shqiptare, artistët konkurrent në festivalin Kënga Magjike prezantuan këngët e tyre të edicionit të 21. Mirë mbrëma dhe mirë se vjen. Këngëtarja me zërin potent nga Maqedonia e Veriut, Tamara Todevska, e cila deri në minutat e fundit ishte fituese Eurovision 2019 në Izrael, konkuron për herë të parë në një festival në Shqipëri. Superproduksioni i saj, Monsters, vjen nga një bashkëpunim me Darko Dimitrov, ekskluzivisht për festivalin magjik. Një rikthim pas 11 vitesh i grupit Westside Family në bashkëpunim me Alban Kondin sjell në Kënga Magjike një tjetër hit, 7 ditë. Soni Malaj, këtë herë në festival vjen me një balad të realizuar me mjeshtri nga emrat më të njohur të muzikës, me titull Shihet tradhtia. Këngëtarja nga Kosova, Jehona Sopi, pas një mungese disa vjeçare në tregun muzikor, vendosi të rikthehet në Kënga Magjike. Anej titullohet kënga e saj. Ndërsa kategoria New Artist shënoi edhe javën e fundit të konkurimit me 5 artistët e fundit. Këngëtari nga Izraeli ishte konkurenti i fundit, duke shënuar kështu një shtrirje gjeografike si asnjëherë më parë në festivalet shqiptare. Në datat 4, 5 dhe 7 dhjetor, në Pallatin e Koncerteve, do të jenë 3 net magjike të një festivali ndërkombëtar. Magjia po afron.
Tu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirëpafshim.